Reagon Donald Veshaj në profilin e tij në Instagram duke publikuar edhe veprimin që ai shpeshher bënte në shtëpinë e Big Brother, veprimin që Spider-Man bën gjithmonë, duke treguar shenjat e gishtrinve, ai sigurisht që jepte mesazhe brenda shtëpisë së Big Brother VIP për persona të cilët realisht i kuptonin këto mesazhe, siç ishte vëllai i tij Romeo Veshaj apo moderatorja Bora Zemani. Por këto imazhe sigurisht janë marrë nga fansa të shumte dhe mesazhe nga jashtë për të dashurën e tij Bora, por gjithashtu edhe mesazhe të cilat lidheshin me dashurinë që ai kishte për të. Nuk e dim se çfarë mesazhi ka dashur Donaldi të jap në Instagram me këtë shenjë, duke treguar se diçka i mungon, por duke qenë se Romeo na i ka shumë pranë, mos mbase ky mesazh i koduar nga ana e Donaldit ka qenë për moderatoren Bora Zemani.